Edhe pse tashmë është shtuar numri vizituesve, turist apo nxënës dhe student, kompleksi i muzeumit në Kalate Olçinit ballafaqohet me vështirësitë shumë të ndërtë të parë me ato financiare. Drejtoresha këtij institucioni, Mileva Nikolajdis, ankohet se nuk mund të planifikojnë ndonjë aktivitet ekspozitë të arteve pamore apo dishtë ngjashme, nuk kanë fonde, ajo përmend sidomos muzeumin arkeologjik për të mbrojtur eksponatet të çmueshme të cilët edhe mund të jenë të rrezikuara. Kako je bilo prošle godine pripremljeno, tako je bilo i ove godine ista situacija, to znači nije se mnogo uradilo na nikakvoj pripremi za nastupajuću turističku sezonu, verovatno nedostatkom finansijskih sredstava. Međutim, sve to tužno, ali prihvatamo to zbog toga što je činjenica da jednostavno, pošto ne primamo ni plate, to znači da situacija ne može biti bolja. Naravno, mi smo tu uvijek spremni. Dvije zbirke koje su kompletne, imamo galeriju, lapidariju, to znači mi svaki gost koji dođe kod nas, dobit će sve informacije što ih interesuje o prošlosti grada Ulcinja. Mi stojimo i radimo, pre svega ekipa od nas osmoro, to znači ranije je bilo sasvim drugačije, sad smo pojačali potencijal radne snage, to znači ima nas, a i vrlo smo raspoloženi i u ovoj situaciji da prezentujemo kulturnu baštinu grada Ulcinja na pravi način. Dvije godine je kod nas gospodin pokojni Marubi. Bilo je velikog interesovanja i to mogu da kažem. Međutim, ima mnogo ponuda, makar i telefonskih i ovako, koji su bili i ranije godina. Ima i dosta ulcinskih slikara koji bi željeli da imaju prednost u svom gradu da izlažu svoje slike. Međutim, i to je situacija isto promijenila se u tom cilju da ako već organizujem izložbu, moramo da napravimo pozivnice, mora se napraviti još neki detalj koji treba svaki umjetnik koji dođe kod nas da bude počastovan. Međutim, mi nismo više u toj situaciji zadnje dvije godine. Da li će se vrijeme promijeniti, pokazat će se. Sepse shto njohësi i mirë i lëndës muzeale të Kalase Ulçinit Gazmend Kovaçi, nuk kemi asnjë botim të përmbledhur që do të jepnim vizituesve kurështar, por edhe studiuesve të këti kompleksi të trashëgimisë kulturore të Ulçinit. Duhet pa tjetër që të krijohet një grup konservatorësh, një grup specialistësh konservatorësh, të cilët do të verifikojnë gjendjen aktuale të eksponateve. Pastaj mi bazën e vlerësimit të tyre duhet të fillohet me konservimin dhe trajtimin e eksponateve të cilët ka mbi 2 dekada, 3 dekada, apo dhe me tepër që janë nxjerrë nga toka dhe që vazhdimisht duhen të trajtohen mi bazën e korozionit të kohës që të shihet dhe të mirëmbahen dhe të trajtohen. Kuptohet që muzeumi mund të funksionoj, por që duhet të ketë një staf pune i cili do të kujdeset për mirëmbajtjen dhe konservimin e vazhdueshëm të eksponateve. Janë disa projekte me cilat edhe ne si staf i muzeumit nuk jemi shumë të informuar, me qenë se kalojnë në për institucionet e tjera, qoftë ato të nivel lokal apo republikan, por që është duke u bërë regjistrimi i eksponateve në një guj turistike e cila do të shoqëroj turistat përmes incizimit dhe do të ketë turisti mund të njihet me eksponatet e ekspozuara në muze përmes një guide e cila do të shoqërohet me zë. Kjo është një përvojë mirë që do të bëhet, por që është shumë e nevojshme trajtimi i eksponateve përmes eksperteve të konservimit. Gjithsesi, këto projekte janë të mira, sepse është mirë që një turist i cili do të vizitoj kompleksin e muzeumit, kuptohet se për çdo turist që hyn në muze nuk mund të sigurohet udhëheqësi turistik, dhe në qoftë se do të arrihet që të bëhet guida, e cila do të shoqërohet në aparat i cili e ka të incizuar komplet me numër dhe regjister dhe përmes vitrinave të ekspozuara,
turisti do ta mund ta marrë këtë aparat ku është incizuar i gjithë përshkrimi i eksponatëve dhe do të mund të komunikoj lirshëm dhe do të ketë edhe informacionin e duhur për çdo eksponat të muzeumit.